on që ka me u shkri Bora, besoj që shkrijet në dy on. Po nuk jem për gutë. Përbes shumë shtire kam me komentue pra edhe postimin e presidentit edhe ata që ka paralajmëru për shkak se ne edhe s'kemi komunikim, ka një kohë gjatë pra që s'kem takimet, ndërsjela, nuk po e di për shkak e ka pas fjallin, saj përket ose nuk po e di që ka mendue konkret,